Po mu kujdes për burrë është shumë mirë. Se s'bje kurgjo keq. Kur dojsh, kur s'dojsh, ashtu. A kur ti respektojsh të vjerrin, ki me respektu edhe burrin tanë. Se qata vjerri e kanë bo qatë burrë. Ti që e ke marrë. Qashtu është. Po që si dojnë prind e burrit, vjerrin, atë nusë, që kështë thanë? Jo kisha thonë, të lutëm, cila ka prind për veti, më kujdes, qysh duket ty mos më ta kqyr dikush, edhe të mos më ja kqyr dikujnë ata. Mirë dita. Mirë dita. Qysh je? Mirë. Si po kalon? Mirë, faleminderit. Me nga i them? Na jena të Krajshtës. A më duron sa fëmijë ke? Po me një bukurosh, me një djalë. Sa fëmijë ke? Katër. Katër fëmijë. Po. Vajza, djem? Dy vajza, dy djem. Dy vajza edhe dy djem. A më tregon sa ke pas vështirë me i rrit? Po edhe letë su konë, po edhe keq su konë bash. Su konë keq. Po. A ke pas ndihmën e bashkëshortit? Po. Po, kom pas ndihmën. Ka ndihmu. Po. A më tregon sa është të vështirë një nanë i pas katër fëmijë, edhe dhe më thënë, a janë ato sakrificat, mundimet, sa kanë qenë për ty, dhe më thënë, sa ke pas kohë më marrë me fëmijë, me qenë edhe punë të shtëpisë? Po, normale, erë kom pas, erë s'kom pas. Qysh kena mujt. Qysh keni mujt? Po. A jetoni me, dhe më thënë, me prindë e bashkëshortit? Po, jam ka dhe që tash, po do të kam vdekur. A kanë vdekur? Po. Je keq shumë. S'ka gjë. Në momentin që, dhe më thënë, ti je kujdes sa kanë qenë gjallë bashkë për ta, po? Po, me ta kom. Sa vite i para ti jetosh me ta? Po, kom 15 vite. 15 vite. Po. A kanë pas kujdesën tënde? Kujdet. Po. Hallall qoftë. Faleminderit. A më tregon sot sa po kujdesen për prind e burrave nusët sotit? Po, mu kujdes për burrë është shumë mirë. Se s'bje kurgjo keq. Kur dojsh, kur s'dojsh, ashtu. Ato që si dojnë prind e burrit, vjerrin, atë nusët, që kështë thanë? Jo kisha thonë, të lutëm, cila ka prind për veti, më kujdes, qysh duket ty mos më ta kqyr dikush, edhe të mos më ja kqyr dikujnë ata. Se ka prej atyre që ndoshta edhe shumë pak dëshirojnë me jetu me prind e burrit. Unë kum pas qef gjithë edhe ku marrë. Për shembull, shumë i mirë. Faleminderit. A mendon që një grua nëse nuk respekton familjen e burrit, ajo edhe burrin nuk e respekton? Po, normal që ashtu është. Që ashtu është. A kur ti respektojsh të vjerrin, ki me respektu edhe burrin tanë. Se qata vjerri e kanë bo qatë burrë. Ti që e ke marrë. Që ashtu është. Qysh të kanë prit kur edhe nuset e familja e burrit? Shumë mirë më kanë prit, shumë mirë. Edhe qysh i kum pa që më kanë prit mirë, edhe kum prit tani mirë. Edhe ti e ke Po, që ashtu është. Kunata ki pas? E ju, në shpe s'kum pas. Ju, s'kum pas. Kur jam shkuj, kum gjetë dy prindit edhe e burrit, edhe kum jetu bashkë me ta. Një mesazh për gjithë gratë, nëse mundesh, për ata që, do të thënë, jetojnë me familjen e burrit. Çfarë ju kishte thënë një mesazh gjithë grave? Unë i kisha lutë sa me kon afër ty në ma shumë. Jo me qu punën keq. Pse me qu jetën keq? Të ka që cilë me afru nga atë. Përshëndes shumë. Faleminderit. Kalosh mirë, faleminderit shumë.